Një krim i rënd brënda familjes ka trondit ushiakun. Dritan Petova ka qëlluar me armë gjau bashkëshorten dhe vjedin e ti, e më pas ka vrar veten. Burime në vendgjare thonë se shkak për të krim të rënd, dyshohen të jenë mos marveshjet, mes ti dhe bashkëshortes. Pas konfliktit verbal, Petova ka qëlluar me armë zjarë fillimisht të vjerin Ismet Leka, dhe më pas bashkëshorten 35 vjeçare, Zaje Petova. Gjithçka ka ndodhur në prani të vajzës së tyre 10 vjeçare. Pas këtij krimi, 41 vjeçari ka hipur në një antenë në radiostacioni në afërsi të shtëpisë së vjerit ku ndodhi ngjarja, duke kërcënuar fillimisht se do të hidhej. Pas 5 orëve qëndrimi në antenë, Petova ka vrarë veten me armën e krimit. Policia ka negociuar për orë të tëra me të, por pa rezultat. 4 efektiv të policisë zbritën trupin e pajet. Fqinjet e familjes jashtë kamrave thonë se autori ka qenë alkoolizuar, dhe se mes tij dhe bashkëshortes ka patur mosmarrveshje. Dhe 35 vjeçaria i ka kërkuar divorcin. Familja Leka dhe Petova kanë hapur dyert e mortit, ndërsa policia po punon për zbardhjen e motiveve që çuan në këtë krim të rënd brenda familjes. Uniforma blu të Durrësit thonë se arma e gjahut e përdorur në krim ishte me lejen e emër të babait të autorit.